embalo. Mostra a mim, ame, mostra pra pegar, você pode flutuar aí. Pode flutuar aí, ame. Cuia, tá ali. Ai, ame tirando, ame tirando. Uau! Só eu pude tirar. Uau! Πολύ ήρθε εδώ το φλουτουρό, είμαι πέγω. Δεν το το λούτα. Πώ είναι το πρέσβη το όκτο, λέτε φλουτουρό, είπα. Πού φλουτουρό δεν είσαι ούνα, με. Πώ κάνω μια αρσιούν του φόρτου του φλουτουρό. Πώ έχω κάνω αρσιούν του φλουτουρό. Πού το έτσι πα τίτερ. Πολύ ήρθε το πάτι αρσιούν του φλουτουρό. Τα αρσιούν του φλουτουρό είναι και πάνω από τον. Ή αφλουτουρό εκεί με. Δεν με θέλω. Δεν πω. Εδώ. Πετάκουρε σηκώνω βέτεν και φλουτουρό είναι στα τσιέι. Po ti në cilin qëllje tani? Në të 27. Sa po te që janë 7? Nga doli 27? Po janë qëllje të portokallis këto. 27 tjej, sot. 27? 27. A ka gjëmë të gjëmë të gjëmë të gjëmë? Po nuk është këvetëm këj momenti gëzimi tim. Dhe një moment tjetër? Dhe shika. Ashtu, a? A dhe shika të dhe gatrut. Që ndodhi? Rëndër, rëndër. Dhe kur e pash vetën që ishte hëndrë dhe ishte vërtet, u këna që haulim të rohova, mi pëmë të abjerës, shkone dhe vetë, e disë më duhe, qindra njerës, si ku povrapunin tek lista e zgjetëre për kandidat për deputet. Dhe, shikoj ati ku dhe gjojë njerën një tha, le zonë të listën, tha, u bëllë e bythë e këti deputet, tha. U be! Tha një zë tjetra, dhe. Tha, po kënë në shkollë, dhe po mos jepja unë kopja në kënë Në shkojnë edhe unë deputet, thaj, kur t'i gjojnë thatë të tjerë, edhe unë dhe bëjt deputet. Edhe unë dhe bëjt deputet. Edhe unë dhe bëjt deputet. Edhe me vrapa ta në shtëpi. Babaj, thash, mama, dhe gjoni këto. Me duke se po mikën truri dhe mua si ku e i kur disa të tjerëve. Qa kërë me tha, babaj, qëtë so? E babi, thash, në momenti që unë dhe them do bëjt deputet, ju mos më lini. Kuton, në të moment e mua më ka ikur truri, kështu që kapë mëni, më lidhni me zinqirë, mos më lidhni tamam si Odiseu atje, ku kalon të të sirën atë, do më thëmë mos e bezdi se zëri qirë që si i thoshe ktheu, ktheu. I nuk do më lini. Apo, pranon ata? Po që thua me njerë, babaj me njerë, japë 100 milek në muaj, mos pranon të, që shaj më abet? Unë në moment, kuton, një ditë bukur duke pirë kafe, babaj thash, baba, që a ke pira? Do bëjmë deputet, do bëjmë deputet, babi, thash, deputet, biri im, u që më ndë dhe ti, do bëjmë deputet, që a kam unë, thash, me shkollate jam, thash, me universitatinate jam, thash, me këto jam, thash, pse, babi, u bëdhe bëdhe ati, thash, mos bëjmë unë. A tërë u lëshua, babi, mamaja, që a ishë në përshin, të gjithë më lidhën aty, fort, edhe unë, si u liksi, do bëjmë deputet, do bëjmë deputet, kur e qëtësova unë, Era në vete, ishte mbaruar momenti i registrimit për deputet. Të listave. Biri im, sa shqy që shpëtove, se na i këdhe ti. A ka lumë të rrimë të madhe. Ta një e kuptojnë qatë. Më takon të fluturojnë, unë tani se do kësha fluturuar më tjetëse. Më takon pa tjetër. Ta një e kuptojnë goni se ata që hedhin kandidaturën për deputet, s'ka pasur kushtin baj, kushtin lidhi. Të lumë të ullu dhjetë.